Kemi pas prej akademive qoftë në Kosovë ose këtu në Maqedoni që kanë ikur e punojnë tash në shtëpiat më të mëdha në botë? Po, të keni, është ku ajo Jehona, Jehona Kastrati, është e Alaja. Alaja është shtëpia e modës ma e perfeksionume në botë. Është Muslia, Muslia Karaliti është Diori. Po. Edhe qashtu nëpër shpijat e mdhoja. Edhe po ju thash parë që ju duhet pak me përcjellën se janë lokomotiva e modës edhe lokomotiva e njoftimeve, se na krenomi kur e kemi që na krenomi me Dua Lipën e me këtë e po sidomos edhe me modën. Njëjta gjo është, njëjta më gjo. E keni tash qaty, ku është në Shkup, është Francë e vogël, pse është shkollë franceze, me metodet franceze, me diplomat franceze, edhe shkojmë dy herë në vjetë shkojmë në Paris, edhe na nimojnë pak ambasada e Francës, Instituti francez, ti.